إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojm Allahun Xhella Xhelaluhu me falënderime të më të sinqerta, ashtu siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot, ju ty takon falënderimi, se megjithëse i dim të gjitha, padyshim ti je më i madhi falës. O Zot, ju ty takon falënderimi, se megjithëse je më i plot fuqishmi ndaj krijesave tua, ti përsëri je më i drejti. O Zot, ty takon falënderimi, se megjithëse je më i plot pushtetshmi. Ti je mëshiruesi më i madh, o Zot, ty takon falënderimi se megjithse kundërshtohesh me mëkat, përsëri të mirat e tua zbresin mbi ne dhe mbi krijesat e tua. O Zot, ty të lutemi mos e dëno atë tubim që mblidhet për ty. Mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë tënde. Mos i dëno ato sy që përloten nga frika për teje. O Zot, mos i dëno ato zemra që janë përmallura në takimin tënd dhe shpresojnë tek takimi yt. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا الظلم ترجع عقباه إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم مصبي كور بدرتسي كور من دنسي فور Përfundimi i padrejtësisë është trishtim, flen syri yt i qetë, e i rënduari është i zgjuar, lutet kundër teje e Zot i lartë që kur nuk flen. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër përveç Allahu Xhella Xhelalu i vetëm dhe i pashoqë. I vetëm në krijimin e ti, i vetëm në emrat dhe cilësitë e ti, i vetëm në adhurimin e ti, Zot i qejve dhe i tokës. Thot në hadithin kutsia, ibadi inni harramtu dhulme ala nëfsi, wa gjaltu hu bejnëkum harraman felat e dhalemu. O robë të mi, unë janë dalova padrecinve dhe vetës time, unë janë zoti i qejve dhe i tokës, e pa dyshime për atët ndaluar mi disjush pra ndaj kur mos bëni padrecin njëri tjetër. Mos mendoni se rruga më e mirë për të zgjedhur gjërat ose mos Mos marveshjet ose keq kuptimet është padrejtësia. Ka 1001 rrugë tjera me cilat mund zgjidhen gjërat midis jush. Mos shkoni më një herë tek padrejtësia sepse ajo është e ndaluar dhe ajo është e urryer tek Zoti i qejve dhe i tokës tek Allahu Xhella Xhelaluhu. Allahu Xhella Xhelaluhu e dënon të padrejtin, por bashkë me të dënon edhe atë që e ndihmon padrejtësinë dhe i bëhet krah padrejtësisë. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i madhi ynë, profeti ynë, shembulli ynë, mësuesi ynë, i dashuri ynë, ishte robi dhe i dërguari Allahu Xhella Xhelaluhu. Thotë në hadith vërtet, si që transmeton profeti alayhi salatu wassalam, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Friksojuni padrejtësisë, se padrejtësia do të jetë errësirë ditën e gjykimit, ditën që njeriu më së tepërmi ka nevojë për drejtësi. Nëse njeriu t'i ndodh që në këtë jetë i bën padrejtësi, nëse ndodh që njeriu ka mosmarrveshje dhe ka keq kuptime me dikë,
Gjithmonë do të kenë parasysh se që të futet edhe të bëhet pjesë e padrejtësisë, duhet të mendojnë në radhë të parë se kjo është diçka e ndaluar, cilën Zoti e urren shumë. E dyta pastaj duhet të mendoj se feja jonë e madhe që neve në hytmën e kaluar thamë që është feja e pastër. Është feja e kthjellët edhe feja e kristal me cilën neve Zoti do të na pastrojë shpirtin edhe zemrën. Nuk e pranon kurrë dhe nuk e jep kurrë si alternativë pa drejtësi. Prandaj thamë, ka një mijë një rrugë tjera cilat njeriu vetëm po të mendohet. E dim që zgjidhja më e shpejtë dikujt mund t'i vishë tani mendje dhe t'i thotë se kjo është padrejtësia, t'ka hynë hak, atëherë bjerë edhe ti, t'i kaloj edhe t'i hakun, edhe shkele edhe t'i ashtu si që është mundu me t'shkelej, mos ki parasysh se pastaj a do të mbash t'i drejtësin që ti qëndrosh aty deri ku ka qëndruar ja, o do të bësh më tepër sa i e filloj parë. Pra të gjitha këto janë alternativa që i jep shejtani i mallkum, ndërsa feja Allahu xhelle xhelalu ka shumë e shumë alternativa të tjera. Allahu xhelle xhelalu neve na ndaloi pa drejtësin dhe tha që ai i cili do të dali përpara meje në ditën e gjykimit, e gjithë se cili prej nesh duhet ketë furnizimin e ti me vete, e në furnizimin e ti, dikush prej jush duhet ketë atë malë që quhet padrejtësi, ta di se ka peshën shumë të rëndë të kekejgja pra para Allahu xhelle xhelalu. Ua ka të khatë me në hamel e dhulma, i shkatrum do tjeta i cili do të mbarti padrejtësi ditën e gjykimit për para Allahu xhelle xhelalu. Imagjino, do të dalësh përpara Zotit ti, edhe unë të dy së bashku neve do të dalim para Allahut xhelle xhelalu. Të gjithë sa jemi ditën që do të ringjallemi me fuqinë e Allahut xhelle xhelalu për të dhënë llogari për gjithçka. E dikush i cili ka me vete furnizimin e tij prej dynjasë, veprat edhe gjithçka ka punuar dhe ka vepruar, edhe do të shofi aty që ka një mall që quhet padrejtësi, do të shkojë dhe do të paraqitet përpara gjykatës supreme, nderën e cilës shkruhet la dhulme lieu, nuk ka padrejtësi Zot, e i madhi i plot fuqishmi, gjykatësi i cili nuk pranon as ndërmjetës edhe as rryshvet, e nuk ka nevojë për askënd dhe nuk është i varur nga askush që të ketë presion ose të ketë ndikim nga dikush tjetër në marrjen e vendimeve. E mbi të gjitha ai quhet El Adil, ka një emër që quhet i drejti dhe kur nuk pajtohet edhe kur nuk bëhet pjesë asnjë krimce pa drejtësisë, sa i thot inna Allah e la yadhlimu mithqala dharra, Allahu xhella xhelalu as krimcën më të vogël nuk ka nevojë të bëj pa drejtësinë. Është më i madhi, më i plot pushtetshëm. Imagjino dëshpërimin, edhe imagjino trishtimin që do t'i kaploj ato njerëz cilët do të kenë padrejtësi me veten. Allahu xhelle xhelaluhu thot në Kur'anin famullar: "Wa ma qadarullaha haqqo qadri." E ato thot kur nuk e imagjinon njerëz se kush është Allahu xhelle xhelaluhu. Nuk ditën me a dhënë njerë hakun Allahu xhelle xhelaluhu, kush është Allahu xhelle xhelaluhu. Fatiru se ma vati më lartë, është a i që i prurin eksistent për herë parë, pa shëmë mërë pashëm, qete dhe tokën edhe gjithë shka ka në tokë. Allahu Gjelle Gjelaluhu, Allahu Khaliku, kullishej është kryu e si gjithë shkaje. Kur themi kryu si gjithë shkaje, jo vetëm fjesht i prodhoj ato, i kryoj ato, por se i ka ndore dhe fatet e tyre dhe gjithë shka, pra qdo qelizët e qdo grimës të eksistencës tyre. Allahu Gjelle Gjelaluhu, thotë në Kur'anin famlar, innëma emruhu, idha erade shejën, enje kule le hukun fejekun, është aqë i plëtë fëqishëm, nëse do të dojë diçka, vetëm i thotë bëhu, dy roke, vetëm një fjalë, bëhu edhe jo bëhem, nëse kom nuk mundet ndodhin ndryshe. Gjithë shkabra i ka ndorë mekanizmat e kryimit edhe mekanizmat e regullimit edhe të kujdesit i ka vëtëm i plët fëqishmi Allahu Gjelle Gjelalu. Me një fjallie për mbledhë Kur'anin familjar, la jus elu amma jef alu e hun jus elu. Nuk pyetet për atë që vërkon. Kush guzon që të pysi Allahu Gjelle Shanu? Kush mund të amari Allahu Gjelle Gjelalu në logarie dhe përgjësie dhe të pysi dhe të amari në hesab, të madhin në zëbë? Por
se thot jo vetëm kaq, po të gjithë krijesat do dalin përpara Allahut xhaleshanu, edhe do të pyeten, është ai që vepron atë që doj, megjithatë ai ka zgjedhur që të ecë me një model, është modeli i drejtësisë, edhe është modeli i të drejtës, kurse si me padrejtësi, megjithse i ka të gjithë mundësitë që të bëjë gjithçka, edhe askush nuk mund të bëjë asgjë kundrejt tij. Allahu Gjelle Gjelalu na jep neve këtë model të ndëruar besimtare dhe besimtare që neve ta aplikojnë pra. Profeti Alehi Salatu e Selam, kër erdhin Medine, kër hyrin Medine në ndryquar, pristin njerëzit këtë njeri i cilin ndryqoj me fene Allahu Gjelle Gjelalu huë dhe me shpallin lunore, gjithë këndë dhe gjithë shka. E prisnin mesajet e para që do t'jep të këtë njeri njerëzit ishin të manitur edhe ishin pratë shtamur duke pritë se qëpar do të thotë profeti Alehi Salatu e Selam, a i që vrinte prej Allahut me mesajet e këfjeta dhe të pastra dhe të qarta, e ishin bledhe dhe ishin të burë e ti, dhe fjala e parë që i thotë profeti Alehi Salatu e Selam, ja e ju e nazë, o njerëz, e fshu selam, jep një selamin, shpërndani selamin, u ata i mund të amë, jep një ushim atyre që kanë nevojë, mos i hani bukën tjetrit, mos i shkeni bukën tjetrit, dhe gjithë kanë risku në vetë dhe kanë furnizimin e vetë prej Allahu Xhelle Xhelaluhu, jo vetëm që nuk ndihmon tjetrin, po edhe i hynë hakë e bukave tjetrit, u sallu bil lejli, u nasu niyam, gjithashtu thotë, faluni natën ndërkohë që njerëzit janë duke fjetur. Faluni për Allah. Imagjino tre mesazhe të mëdha, tre mesazhe të mëdha, të cilat po ti shohësh 2 të treta ti janë raport me njerëzit, ndërsa 1 e treta, njëri prej tre mesazheve është raport me Allahun. Feja Islame është 2 të treta të raport me njerëz me njerëzit, me njerëz. Dikush mendon edhe thotë, unë thot mbaj raportin me Allahun xhaleshanu. Du me qeni drejta dhe korekt me Allahun Gjelle Gjelalu, dha ime dhe motra ime, nëse nuk je drejta dhe nëse nuk je korekt me njerëzit, dije se nuk je korekt. As me Allahun Gjelle Shalu, këtë nuk po të thot Bilali dhe Hoxha, dhe as kusht tjetër këtë po të thot feja e Allahun Gjelle Shalu. Allahun e urren padrecin, prandaj janë daloja të vetë vetës. Edhe në edhani edhe modelin më të mirë, pra modelin e drejtësis që të ndjekim dhe kurse si mëzbim pre e zuhum qarve edhe pre e shejtanin që neve donë prej nesh pra që dalim nga modelin i Allahu Xhaleshanu. Në një prej betejave, duke u rështur reshta, profeti Alehi Salatu e Selam e godet në barë pra dikë që kishe dalë për para reshtit. E godet në barë pak që të drejtohej, sepse Allahu Xhaleshanu u donë që reshta t'jenë të bukur edhe t'jenë të drejt. Në momentin që e godet i qik, i ngjenet në moment këti besimtarit pra që është ju pak profeti sallallahu alaihi wasallam, imagjino, ishte momenti që po drejtoheshin safët, armiku ishte përballë. Moment pra në cilën dridhen gjunjët edhe dridhen pulpat e këmbëve. E kur ka arë momenti që profeti Alehi Salatu Selam donë me i kërku halalik njerëzve, i thot, kush ka dikush ndo një pretendim se unë mund t'i kem hynë në hak, mund t'i kem hynë në hak që unë t'ja laja dit në këtë jetë pra, se nuk do të profeti Alehi Salatu Selam me dalë me padreci për para Allahu Xhaleshanu. Kush thot, ka në i pretendim se unë i kam hynë në hak. Qohet dikush nga gjithë besimtarët, ndërkohë që gjithë besimtarët e tjerë ishin me sytë për lotër për profetin Alehi Salatu e Selam, se ishin momentet që do ndahet nga jeta, qohet dikush edhe thot, unë i dërgumi Allahu, Subhanallah. Që ditën të gjithë kush është ky që guxon të flasë profetit Alehi Salatu e Selam, kush është ky njeri zemër në kush që nuk jam boka halal dritës njerëzimit, edhe krenarist njerëzimit profetit Alehi Salatu e Selam, edhe qëfar i pas ka bërë këtë këti njeri u profetit Alehi Salatu e Selam, këtë patrecit madhe sa që këmë mërgudzimin me të zhjithë dhe me uqua dhe me i kërku hakun, dërgumit Allahu. I thot, ja Resul Allah, o i dërgumit Allahu. Ti thot, në kego ditë më barë, këthot, në një ditë thot, kur kemi qenë bete, i thot, duke rështu reshta, thot, e unë du, thot, me ta mërë hakun.
Atëherë i thot profeti alayhi salatu wasalam, modestia e gjithë njerëzimit, ngren teshat e timra, ngren rrobat e tij, thot m'godit, thot siç kam godit edhe un, thot se më dal përpara Allahut xhelal xhelalu me padrejti shumë rënd. Një godit me vogël në një moment që ishte shumë i ngarkuar, edhe ishte i tensionuar, ishte situata shumë e tensionuar, ishin përballë armikut e kush e ka menin me preki çik me shkop, që e ka padrejti e madhe me gjithatë profeti alayhi salatu wasalam, për kaq i gjë nuk do më ngel pen përpara Allahut xhelal xhelalu ndaj dikujt. O vlezër të nderuar, a ka mundësi ti majmë çik gjuhët? A ka mundësi që ti majmë çik durët edhe komët? A ka mundësi ta majmë çik shpirtin edhe zemrën ndaj njëri tjetrit? Dijeni se vallahi, nëse neve nuk bëjmë hallallik me njëri tjetrin dhe nëse neve nuk qëndrojmë aty ku duhet me qëndru me njëri tjetrin, vallahi ditën e gjykimit do bëhemi lëmsh me njëri tjetrin, duke i marrë sevapet, e duke i marrë pra të mirat që secilit, e nuk e di se si do të vejë puna jonë, se do të vejë haku jonë, se shumë abuzohet dikush në emër të fesë, dikush në emër të drejtësisë, dikush në emër të vërtetës, dikush në emër të sajtë, edhe bëhen lëmsh, përmendet ky e shahet ai e përgojohet ai, bëhet kjo e bëhet ajo, gjithçka. Dhe iri sa shto puna i hynë edhe njëri tjetrit në hak, pra aty ku nuk i hyet, duke u godit ose duke i hyke këtë mirat materiale. Lezër të ndëruar kanë gritë barkun profeti alayhi salatu wasalam. E ky njeri i respektum, i cili nuk mund të bote diçka tjetër për para të dërgumit Allahut, paqja e Zotit qofë me të, shkon ulet tek barku i profetit dhe puth profetin alayhi salatu wasalam dhe i thot, ja Rasul Allah, o i dërgumi Allahut, kurse si nuk ka bova kniva Allah i larkë qofë, që mund thot hak merën të të dërguarit Allahut, por se thot desha thot që tjetë thot, gjëja fundit e imja me ty, thot, ose për teje, thot, një puthje, thot, e lëkurës ta të janë e sulë Allah. Ky ishte profeti, alayhi salatu e selam, vllai ndëruar mos me ndo se Allahu xhelleshanu nuk shikon. Dikush ka hyrë në hak, dikush me ndo se e ka tepru me ty. A ka mundësi që ta dish mirë se Allahu xhelleshanu është ai i cili na shep neve në çdo moment? Edhe është ai i cili pikë spari bëhet xhelos për padrejtësinë, wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu dhalimun. Dhe mos mendo se Allahu xhelesanu është i hutuar ndaj padrejtësisë që bëhet, ndaj padrejtë, ndaj zullumqarëve. Ti e kupton që ti e kap ke padrejtësinë, nuk e kap ai i cili është krijuesi i gjithçkaje, dhe nuk i shpëton as momentet që ti nuk e shef tjetrin, e di se çai plumb në mendjen e vet dhe në zemrën e vet dhe shpirtin e vet, e di se çam çep gjithë secili prej nesh për njëri tjetrin, e i shpëton ka Allahu xhelleshanu, nuk shpëton ka ty. Absolutisht Allahu xhelle xhelalu është ai i cili i di mirë, edhe i është ai i cili i shënon të gjitha. Leja ndorë Allahu xhelleshanu, sepse Allahu xhelle xhelalu mos mendo se është i hutuar ose i pakujdesshëm, po ai e di për shumë me shumë ekuilibra dhe për shumë me shumë raporte të cilat vetëm Zoti i gjithësisë di më i majt. Nëse do na i lejtë ndonë neve do u prishin raportet dhe do bëshim zullum, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, el kur thot mos bëni shkatrim tokë, masi Allahu xhelleshanu e ka përmirësuar të njëri ju mundohet me rregullu për shkatrim më tepër. Dikush prej dietarëve të Islamit e ka lexuar këtë ajet edhe vetëm qartë, vetëm qartë, vetëm qartë, si mundet robi thotë që të bëhet shkatrimtar në tokë, masi Allahu xhelleshanu mu thotë ka rregulluar, ka përmirësuar, ka zbukuruar tokën. Pra krijesat e tij gjithçka kanë sipërfaqen e saj. Tregohet se në kohët e mëparshme ka qenë një mbret i madh, pasanik i madh. Kishte një kështjellë të madhe, një mbretëri të madhe, e në mbretërinë e tij diku aty me një skaj ishte edhe një, ishte një barake e vogël, një kiosk e vogël, pra një barake e vogël, ku jetonte një plak. Jetonte një plak e veçume nga gjithë njerëzit. Një ditë del përgjasë, shtinte përgjasë me gjithë ushtrinë e tij, ushtarët e tij, me gjithë servilat edhe të gjithë ato që i shkoshin përmbrapa, mbreti zullumqarët e padrejt, duke parë te kasolja plakës, do të ishte një ditë shpirti aty. Nuk i mjaftohet e gjithaj sundimi ma dhe gjithaj pasuri që i pati fajra Allahu xhelleshanu, po i padrejti është i padrejt, e i ngjeli shpirti dhe i ngjeli me rakje plaka, në një moment kër plaka kishte hike dhe kishte dalë në pyll, i thot atyne, i thot atyne ushtarëve të shkatrojan, i thot edhe bojeni këtë prantimen, e ja shkatrojnë.
E kur kthehet plaka, e shef që ishte rënua jo pak pasuri që kishte. Njëri s'kishte, ishte e vetme. Pasuri nuk kishte, ishte e varfër. Ku do mbështetej? Ku do mbështetej? Ku do kërkote ndihmë? Ndaj kujt do hakmerrej? Mbreti më i madh dhe më i fuqishëm, ushtrie, kalorësie, pasurie, fuqie, të gjitha. Atëherë i ngre durët vetëm atij që i ngrejnë durët nevojtarët në momentet kur kanë nevojë, kur nuk kanë se ku ndihmohen prapë, dhe ai është i cili nuk e kthen lutjen prapë. Ngre durët Allahu xhelle xhelalu dhe thot: "O Zoti im, mirën nuk isha, thot, në këtë moment, thot, ti ku ishe, o Allah. Mirën nuk isha, thot, që të bote plaka edhe me qenë aty. Mirën nuk isha, o Allah, thot, po ti ku ishe, që e lekët pa drejtësi." E vlezër të ndërëm të regohet, se në sekundë Allah u gjellë gjelalu e ka pranu lutin e saja dhe hapë dyret e qelit me shpeci edhe fuqishëm, edhe rufeshëm ka zbrit dënimi Allah u gjellë gjelalu hu, e ka njësë komplet, atë mbret pra dhe atë mbretri me gjithë që a kishte pra me kështje dhe me pasurin komplet. Mos me ndose Allah u gjellë shalëmu është i parlamentshëm. Nëse ti me ndose i qenë padrecin që i duke bo, dije se nga krau tjetër, ati që i ka bo padrecia nuk e ze gjumi, shpirti i dhe më shumë, edhe zemra i lëngon në qdo moment syt i lëtojnë, edhe është duke u lut ati që nuk i flesë syt i kur, Allah u gjellë gjelalu, në asë një moment nuk e merë kotja, e lutjet për ty edhe ankesat për ty në base, gjitë në qdo moment që e në qdo moment, dhe e sa vje një moment ca ku pra që ti nuk duhet jesh i sigur, në asë një moment, nuk duhet jesh i sigur të nga këj moment i rëzikshëm edhe nga këj moment fatal, ku mund të të përfshi dënimi Allahu Gjelle Gjelalu mu në sajtë padrecijës një njëri ju bënë. Edhe diçka që duhet me hedit, njëri ju nuk duhet jeti padrejtë dhe zuhëm qarë, mos me bëhë padreci, po jo diri këtu vlezër të ndërru me dhe motra muslimane, sepse shumë prej muslimane që ndërën diri këtu. Është edhe një pjesë tjetër shumë e rëndësishme që neve feja jo në e kam su. Duhet me qenë njërës zhuar dhe njërës shkathët, duhet me qenë njërës pra të cilët, mendojnë edhe logikojnë si shduhet. Asë mos bëj padreci, por asë mos ledi këndë që të të bëj padreci të të pra. Asë mos bëj hile, edhe asë mos e le tjetërin të të bëj hile të të. Omeri, Zoti qoftë i kënaqur me te, shumë bukur në e ka sqaru edhe në ka thonë: "Lesë të bil khibbi o le khibbu i khdauni." Thot, nuk jam hile qartë, nuk jam maskara, thot. Pa ma thot, edhe maskarajnë, thot, edhe hile qari nuk e lejë, thot, që të bëj hile edhe të ma hedhin. Pra, asë mos bëj hile, edhe të regohu i zgjut edhe i dhomenqët, asë mos të bëj hile edhe padreci me sa të kesh mundësi. E nëse të bëhet padrecia, atëhere, mundohu që ti kthesh Allahu Xhelle Xhelaluhu, mundohu që ti ta këshillosh tjetrin, nëse nuk han këshillë dhe nëse nuk merr këshillë, atëherë leja çështjen Allahu Xhelle Xhelaluhu. Edhe diçka të fundit që ta mbyll duan, atë lutje ta mbyll hutben time. Vëllezër të nderuar, nëse mendon se dikush i ka hyrë në hak dikujt, nuk është turp fare që më i kërkua Allahun dikujt, për Allahun Xhelle Xhelaluhu, pra për hir të Allahut. Jo vetëm kjo, po robi edhe ai që është burr bën edhe më shumë se sa kaq. Nuk ka asnjë problem. Adoni ja unë këtu përpara jush i pari, imam i xhamisë dhe hoxha i xhamisë. Përpara xhamisë nuk e kam fare për turpile, është kënaqësi dhe është nder për Zotin. Nëse dikujt i kam hyrë në hak për atyre që janë këtu, ose që nuk janë këtu prezant për Zotin, është Allahu xhaleshanu dëshmitarët me pastërti dhe me shpirt. Lutemi më bëni halal. Ma bëni halal. Jam gati që t'i kërkoj falje është gjithë kujt ose çdo kujt që mendoni se i kam hyrë në hap që unë e di ose nuk e di, edhe do të ishte kënaqësi dhe do të ishte nder që ma bëjnë halal për Zotin e Madh. Nuk ka turp në të gjona, turp është me dalë përpara Allahut xhaleshanu dhe ti jesh me atë mall, pra edhe me atë vepër që quhet padrejti në ditën e gjykimit, e do të trishtohesh, edhe do të vrejtesh në fytyrë, pa ty nuk të bënë më dobi asi gjë. Prandaj ti kërkojmë halallikun njëri tjetrit, dhe t'ja bëjmë halall njëri tjetrit në këtë botë, përpara se të vi dita që të dalim përpara Zotit. Elusë Allahu xhaleshanu që të na falë, të na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulina nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Nuk po zgjas më tepër hyjmë se edhe koha është me shik ka njerëz vëllezër që presin për jashtë.
Elus Allah në gjellë gjellalu që të në faljet në mshiroj. O, Zotin, ty të lutemi, në largon e me nga padrecia, në largon e me nga njerëzit e padrejt, në largon e me që të shoqërojmë me të padrejt dhe të ndikojmë nga padrecit e tyre. O, Zot, nëse duhet të bëhemi palë, neve, o Allah, na jemë mundësit që të jemi palë vetëm me të drejtën edhe asë njëherë me të padrejtën, kur mos të bëhemi të dipsit e saj, sepse ato janë njerëzit më të urrym të ky. O, Zot, lutemi ty në falë neve më katët tona dhe gjunat tona. O Zot, na ndriçon edhe mendjen, shpirtin, zemrën, me dritë prej teje, me dritën e fesë tënde. O Allah, na shton edhe devotshmërinë, na shton dashurinë për ty, na shton dashurinë për njerëzit që ti i dëm, na shton dashurinë edhe për ato vepra që neve na bëjnë më dashur tek ti. O Zot, na jep zell për të mirën edhe na jep forcë të largohemi nga e keqja. Na ruaj nga e keqja vetëve tona dhe nga e keqja dhe çytja e shejtanit mallkuar. O Zot, ju ty të lutemi. Këto fëtyra të bukra dhe të këndshme që sot janë këtu në këtë shtëpi prej shtëpive tuja, që janë mysafirë, nderoj ato se ti je më i miri që ditë nderon mysafirët, nderoj ato në këtë jetë dhe në jetën tjetër na bashkonin dhe të gjithë bashkë në xhenetet e begata. Amin. Inna Allahe yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat. Zoti ju nderoj.